Shqiptarët diskriminohen edhe në agjensin për kadastër, drejtori pranon shifrat, ndërsa thot se vazhdimisht punojnë për të përmirësuar gjendjen. ZD-në si qeveris tekson se kjo përbërje qeveris nuk do ta votoj dy gjuhësin. Analistët thonë se partite më dhake që përdorin kartën nacionaliste. Ministri jashtëm Nikola Popovski thot se do të realizojnë pjesërisht kërkesat e Turqisë për shkollat e lidhura me Gülen-in në Maqedoni. Pas qetësimit të tërmeteve, qytetarët përballen me dëmet e shkaktuara nga lëkundje të tokës, janë dëmtuar disa objekte, përfshirë një xhami në Shkup. Përshëndetje, shikues të nderuar, mirë se erdhët në edicionin qendror të lajmeve për t'ju njoftuar me zhvillimet më të fundit nga vendi, rajoni dhe bota. Agjencia për kadastër është vetëm edhe njëri nga institucionet ku diskriminimi të punësuarve shqiptar është në kundërshtim me ligjin për përfaqësimin e drejtë dhe adekuat. Në këtë agjenci edhe pse ka mbi 930 të punësuar, vetëm rreth 11% e tyre janë shqiptar, por edhe përfaqësimi në postet udhëheqëse se në shumë sektor të këtij institucioni shumë zohet me zero. Zëvendës drejtori Albert Arslani pranon shifrat për përfaqësimin, por thot se në vazhdimsi punojnë për të sjellë në nivelin e dur numrin e shqiptarve në të gjitha aspektet. Diskriminimi i shqiptarëve në institucionet e shtetit vazhdon të jetë problematike pazgjidhur. Kjo ndodh edhe në Agjencinë për Kadastër. Sipas informatave të cilat i siguroi televizioni Shenja, ky institucion numëron gjithsej rreth 930 të punësuar, prej të cilëve vetëm 105 janë shqiptar ose rreth 11%. Shifër kjo, e cila është as sa gjysma e asaj që kërkon ligji, prej 25%. Sipas shifrave të siguruara në bazë të sektorëve, gjendja e të punësuarve shqiptar është edhe më katastrofale, sidomos nëse ndahen edhe në bazë të posteve udhëheqëse. Në Agjencinë për Kadastër, nga gjithsej 14 këshilltar shtetëror, nuk ka asnjë shqiptar. Udhëheqës të sektorëve janë 18, por asnjë shqiptar. Ndihmës të udhëheqësve janë 18, nga të cilët vetëm një shqiptar. Udhëheqës të njësive janë gjithsej 33, nga të cilët vetëm 2 shqiptar, dhe atë në Agjencinë për Kadastër të Patundshmërive. Në njësitë rajonale janë gjithsej 29 udhëheqës, kur sërish janë vetëm 2 shqiptar, dhe atë në njësitë rajonale në Tetov dhe në njësitë rajonale në Gostivar. Me këtë, nënkuptohet se në njësitë tjera rajonale ku shumica janë shqiptar, si në Kërçov, Struk dhe Dibër, udhëheqësit e njësive rajonale janë maqedonas, ndërsa asnjë udhëheqës shqiptar nuk ka edhe në kadastrin e Shkupit. Sipas informatave të televizionit Shenja, diskriminimi ndaj shqiptarëve vazhdimisht bëhet edhe gjatë avancimit të tyre. Në avancimet të cilat janë bërë deri në fund të muajit gusht, janë avancuar vetëm 2 shqiptar, ndërsa është shumë më i madh numri i maqedonasve. Sipas informatave, ka numër të madh të shqiptarëve të cilët i plotësojnë kushtet për avancime edhe në sektorët udhëheqës, pasi kanë edhe arsimim adekuat, por edhe kanë me mbi 8 vite përvojë pune, ndërsa deri më tani këto nuk janë marrë parasysh. Në përgjigjen me shkrim për televizionin Shenja, zëvendës drejtori shqiptar i Agjencisë për Kadastër Albert Arslani ka planuar se përfaqësimi nuk është në nivelin e duhur, por se janë duke punuar në rritjen e tij. Përfaqësimi nuk është në nivelin e duhur, por ky është problem se shqiptarët në të kaluarën nuk kanë patur kështu profili të shkollimit. Por tani janë krijuar kushtet dhe jemi në proces të finalizimit për marrjen e të punësuarve nga sekretariati, rreth 70 veta me çka do të rritet përqindja në nivelin e duhur. Në lidhje me avancimet, zëvendës drejtori Arslani thot se prej kur ai e ka marrë funksionin, është angazhuar për avancimin e shqiptarëve në të gjitha nivelet, por edhe rritjen e numrit të punësuarve. Marrëdhjen time në funksionin zëvendës drejtori i kadastrës së Maqedonisë fillova me avancimin e të punësuarve shqiptar në këtë institucion. Në 5 mujorshin e parë si zëvendës drejtor, kam avancuar dhe punësuar 5 shqiptar në drejtori dhe një ndihmës sektori, një udhëheqës seksionit financave, një këshilltar në kontrollin e brendshëm, një këshilltar për organizimin e punëve të drejtorëve, një bashkëpunëtor të lartë tek furnizimet publike. Janë avancuar dhe punësuar 4 bashkëpunëtor të lartë në njësitë rajonale në Kërçov dhe Tetov, por edhe në Gostivar, por edhe bashkëpunëtor të lartë në Dibër dhe Krushev. Që të punësuarit shqiptar të arrijnë numrin e duhur në Agjencinë për Kadastër, sipas ligjit për përfaqësimin e drejtë dhe adekuat, agjencia duhet të punësojë së paku edhe 110 shqiptar, ndërsa në aspektin e avancimit duhet të avancohen edhe 10 të tjerë në të gjitha nivelet.
Propozimi i LSDM-s për dy gjuhësi në të gjithë vendin nuk mirëpritet nga qeveria VMRO-BDI. Zëdhënës i kësaj qeveri Aleksandër Gjorgjev theksoi se pushteti në këtë përbërje nuk do të votoj asnjëherë propozimin e LSDM-s për përdorimin e gjuhës Shqipe në vend. Qeveria nuk ka diskutuar rreth propozimit e LSDM-s për vendosjen e dy gjuksis në gjithë teritorin e vendit. Kështu thot zëdhën si qeveris Aleksandar Gjorgjev i pyetur për propozimin të cilën së në fudmi po e proklamon numri një LSDM-s Zoran Zaev. Gjorgjev madje siguroi opinionin se derisa të jetë kjo përbërje qeveris VMRO-BDI, një propozimi til as njëherë nuk do të kaloj në qeveri. Duke pasur parasysh pozicionin momental të partisë politike VMRO-DPMN, e cila është partia kryesore, bartëse dhe thelpsore e koalicionit qeveritar, ky propozim që e nxori LSDM-ja për dy gjuhësinë nuk do të kaloj në sanë qeveritare në këtë përbërje. Ditëve të fundit, në disa paraqitje publike, kryetari LSDM-s doli pro përdorimi zyrtar të gjuhës Shqipe në vend. Deklaratat e ti hasën në reagim të ashpër nga VMRO-DPMN-ja e Nikola Gruevskit, e cila vlerëson se dy gjuhësi është fillimi procesit për coptimin e Maqedonisë. Dy gjuhësi, si pas zyrtareve të VMRO-DPMN-s, do të thotë shtet dy kombësh dhe me dy kushtetuta. Deklaratat kundër përdorimit zyrtar të gjuhës Shqipe si pas ekspertëve janë paralajmërim për një tjetër fushat me tone nacionaliste në prag të zgjedhjeve. Nacionalizmi si pas tyre është treguar kartë fitimtare elektorale sidomos në vendet e Ballkanit. Nacionalizmi është kartë fitimtare dhe ngadhënjuese. Është një mekanizëm për të ngritur dhe ringjallur ndjenjat e zgjedhësve apo të elektoratit. Dhe një gjë e tillë është shumë e pritshme në Maqedoni. Kështu shpreh profesori universitar Ali Bajaziti duke komentuar deklaratat e fundit për dy gjuhësinë nga zyrtarët e VMRO-DPMN-s. Ai tha se nga deklaratat e fundit me këtë frym vërehen nuanca të një fushate negative dhe destruktive. Ai e cilësoi këtë si një formë të nacionalizmit medial me të cilën përmes përhapjes shpejtë lajmit krijohet një klim në favor të një partie apo në disfavor të një partie tjetër. Mesazhet e porositë të cilat jepen në këtë drejtim nuk shkojnë në favor të ardhmërisë së Maqedonisë, të një Maqedonie të frymës së Ohrit, të marrëveshjes Kornisë, e cila parashë multikulturalizmin si paradigmë kryesore të shtetit ndërtimit dhe të shoqërisë ndërtimit, përkundër monolingualizmit ose një gjuhësisë dhe të gjitha atyre parametrave të cilat pengojnë pra zhvillimin normal të jetës shoqërore këtu në Maqedoni. Ndërka që analisti politik Xhabir Ahmeti tha se përdorimi i kësaj retorike bëhet për nevojat e partive për të fituar pikë në fushatën parazgjedhore. A i tha se shpërthimi urrejtjes në përmediat Maqedonase është rezultati një politike ekstremiste, të cilën si pas ti e bëjnë partit Maqedonase e veçanërisht VMRO-DPMN-ja. Sa i përket gjuhës, ajo është, ato janë teza fashiste, të cilat përdoren për dhe thanë si fushat parazgjedhore, se praktika ka treguar se gjitha partit Maqedonase fitojnë në letrën e antishqiptarizmit. Kjo është diçka e tmerrshme, po mendoj se ata nuk janë aq fajtor sa janë partit shqiptare, qoftë në radhë parë partia shqiptare në pushtet BDI-ja, e cila nuk e pa të arsyeshme që gazetarët fashist të cilët në fyjnë aq shumë, dhe më thanë nuk e ngritën një akt padi që ata ta marrin dënimin e merituar, ashtu si që kërkon ligji dhe kushtetuta. Kujtojmë se dje deputeti i VMRO-DPMN-s Ilija Dimovski është shprehur kundër dy gjuhësisë në tërë territorin e Maqedonisë, duke thënë se barazimi i gjuhës shqipe me atë maqedonase është e papranueshme për VMRO-DPMN-n, pasi sipas kësaj partie me një çetë të tillë sulmohet kushtetuta dhe rendi kushtetues i këtij shteti. I është dorëzuar qeverisë buxheti i ri për vitin 2017 dhe për të njëjtin pritet të diskutohet gjatë ditës së sotme ose më së vonë nesër para se të kthehet për votim në seancë kuvendore. Nga opozita thonë se miratimi i buxhetit për që në shtator paraqet një dhunim të ri politik dhe financiar.
Propozim bugjeti për vitin 2017 është dorëzuar deri tek qeveria Maqedonisë edhe pritet që gjatë ditës së sotshme ose nesër qeveria të mbajë seancë në të cilën do të diskutojë për miratimin final të saj dhe më pas të njëjtën ta kthejë në procedurë kuvendore. Ministri i Financave Kirill Minovski tha se ministria që drejton ai dhe qeveria kanë për obligim të dorëzojnë propozim deri te kuvendi e më pas është detyre deputetëve nëse do ta votojnë apo jo. Ai tha se sjellja e buxhetit për vitin e ardhshëm është rekomandimi institucioneve financiare ndërkombëtare. Ndërkaq, zëdhënësi i qeverisë Aleksandar Gjorgjev tha se sikurse deri tani akti miratimi të propozim buxhetit do të jetë transparent dhe se ministri i financave do të arsyetojë prioritetet dhe konstruksionin që e propozon për vitin e ardhshëm. Nga ana tjetër për opozitën, sjellja e buxhetit që në shtator pa votim të rishikimit për këtë vit është një lëvizje jo reale. Zëvendës ministri plotësues Kire Naumov ka thënë se insistimi i qeverisë që të miratohet buxheti i ri para shpërbërjes së kuvendit paraqet edhe një dhunë të re politiko-financiare. Sipas tij, buxheti i ri duhet të miratohet në fillim të vitit të ri pas mbarimit të zgjedhjeve nga partia e cila do të jetë fituese në zgjedhjet e dhjetorit. Maqedonia do të plotësojë pjesërisht kërkesat e Turqisë pas puçit të dështuar në korrik të këtij viti. Ministri i Jashtëm i Maqedonisë Nikola Popovski, duke komentuar kërkesat e pushtetit turk, tha se gjithçka që është në pajtueshmëri me ligjet e vendit dhe interesin shtetëror do të plotësohet. Ministri i Jashtëm i Maqedonisë Nikola Popovski ka deklaruar se qeveria ka vendosur të veprojë pjesërisht në kërkesat e Turqisë, të cilat janë dorëzuar pas përpjekjes të dështuar për puç. Gjatë një interviste për Radio Evropa e Lirë, Popovski deklaroi se pas kësaj situate në Turqi, qeveria Maqedonisë ka pranuar kërkesa konkrete, për të cilat ka vendosur në seancë të mbyllur. Kemi pasur kërkesa konkrete pas puçit në Turqi. Në lidhje me ato kërkesa, qëndrimi ynë është i qartë. Për Republikën e Maqedonisë nuk ka asnjë dilemë që përkrah institucionet e zgjedhura në mënyrë demokratike në Turqi. Në lidhje me kërkesat e tyre, për një numër të caktuar të tyre, qeveria ka sjellur vendim në seancë të mbyllur dhe institucionet do të veprojnë në suaz të kompetencave të tyre. Ai më tej ka shtuar se ka çështje të cilat Maqedonia mund t'i zbatojë dhe t'i dalë në ndihmë Turqisë, duke thënë se ajo që është e paraparë sipas legjislacionit dhe që është në interes të Maqedonisë do të zbatohet, ndërsa ajo e cila nuk është në pajtueshmëri me ligjet e Maqedonisë nuk mund të zbatohet. Ne duhet para se gjithashtu udhëhiqemi nga interesat kombëtare të legjislacionit nacional. Çfarëdo masa që do të ndërmerret, do të ishte në suazat të interesit nacional dhe interesit të Maqedonisë. Qeveria sjell vendime principiale, pastaj institucionet veprojnë sipas kompetencave të tyre. Popovski nuk ka dashur të komentoj për çka bëhet fjalë në kërkesën e Turqisë dhe as çfarë masash do të merren. Toka në kryeqytetin e vendit është qetësuar dhe qytetarët janë kthyer në shtëpitë e tyre duke larguar panikun pas tërmeteve të një pasnjëshme disa ditore në Shkup. Nga këto tërmete mbetën vetëm dëmet materiale të disa qindra shtëpive dhe rreth 150 objekte publike. Ndërta është edhe xhamia në lagjen Seraf, muret e së cilës janë qarë në disa vende nga dridhjet e tërmetit. Tërmetet që goditën qytetin e Shkupit gjatë javës së kaluar kanë shkaktuar edhe dëme të konsiderueshme materiale. Përveç dëmtimit të pronave private të cilët kanë regjistruar dëme, tërmetit nuk i kanë shpëtuar as objektet publike. Një ndër këto objekte është edhe njëra ndër xhamit në lagjen Seraf të Shkupit. Pas tërmeteve të një pasnjëshme, muret e këtij objekti kanë pësuar qarje në disa vende. Ndërkohë nga Instituti për Inxhinieri të Tërmeteve dhe Seizmologji Inxhinierike kanë informuar se në 150 objekte të interesit shtetror, deri më tani është kryer vlerësimi i sigurisë pas tërmeteve në Shkup dhe rrethin, ndërsa nga ky institut nuk konfirmuan dëmtime konstruktive dhe janë të sigurta. Bëhet fjalë për objekte shtetërore, shëndetësore, arsimore, afariste. Po ashtu, në institucionet kompetente deri më tani janë paraqitur dëmtime të 2500 objekteve për banim individual dhe kolektiv të interesit shtetëror. Pas tërmeteve në qendrën për menaxhim e kriza, pati paraqitje për kulme të dëmtuara, fasada, mure të qara, xhama të thyer, ndërsa janë regjistruar edhe dëmtime të automjeteve udhëtuese. Ndryshe Shkupi me rrethin gjatë javës që lan pas është goditur nga një sër tërmetesh
ndërsa më i fuqishmi ishte ai i ditës së diel me magnitud prej 5.3 ball sipas shkallës së Richterit. Medreseja Isabeu në bashkëpunim me Bashkësinë Fetare Islame ka shpërndar në për xhamit e Shkupit mishin e Kurban Bajramit, i cili ishte i tepërt në krasim me nevojat e kësaj medreseje. Drejtori Isabeut, Ibrahim Idrizi, tha se këtë vit një numër shumë më i madh i qytetarve kanë vendosur që kurbanin e tyre ta dhurojnë në medrese dhe si pasojë dhe sasia shpërndarë e mishit është më e madhe. Medreseja Isabeu bëri ndarjen e mishit të kurbanit që i tejkalon nevojat e konviktit Isabeu, duke shpërndar atë për të gjitha familjet që janë në gjendje të rënd ekonomike, jetimët dhe personat me nevoja të veçanta. Drejtori i kësaj medreseje Ibrahim Idrisi tha se ky është një aktivitet që bëhet për çdo vit dhe se këtë vit, për dallim prej viteve tjera, ka qenë shumë i madh fluksi atyre të cilët kurbanin e tyre ja dhuruan mirëmbajtje sa medreses, që do thotë se këtë vit po bëhet ndarje një sasie më të madhe të mishit se sa në vitet e kaluara. Këtë ditë mendojmë të ndajmë mish të kurbanit për mbi 1500 familje. Kështu, mishin e kurbanit dhe ta bartin dhe dhe ta marin kryetarët e këshillave të xhamive dhe imamve të cilët që gravitojnë në moftinin e Shkupit, të cilët më pastaj do të bëjmë ndarjen dhe shpërndarjen si pas listave të cilët ata kanë bërë evidentimin të të gjitha atyre familjive që kanë nevoj për mish kurbani. A i theksoj më te efektet të cilat i arrin çdo besimtar musliman gjatë dhurimit të mishit për këtë medrese. Kurbani i cili i dhurohet medreses Isabeu arrin tre efekte. Një efekt është se a i arrin të krijë një obligim ndaj Allahut Dhul Gjelal, që me këtë akt a i arrin deri te shkalla e devotshmërisë, kurse efekti i dit është se ai ju ndihmon atyre të cilët kanë nevojë për mish kurbanit, dhe efekti i tret që unë mendoj që është shumë me rëndësi, se ata me kurbanin e tyre që adhurojnë medreses Isabeu, ndihmojnë edukimin, arsimimin e brezave të ri të bijve dhe bijve tona. Idrizi në emër të kreut të BF-s Sulejman Recepi, në emër të drejtorisë, stafit akademik dhe nxënësve të kësaj medreseje, i falenderoi të gjithë ata të cilët kanë vendosur që mishin e kurbanit të tyre ta dhurojnë pikërisht për mirëmbajtjen e kësaj medreseje. Policia Kosovës ka arrestuar disa student brenda kampusit të Universitetit të Prishtinës, të cilët pasynonin vënjen e një panoje afër kishës ortodokse sërbe. Kandidati republikan për president Donald Trump i ka bërë thirrje truprojave të rivales së tij demokrate Hillary Clinton që të mos mbajnë armë. Ecim më tej me zhvillimet më të fundit nga rajoni dhe skena ndërkombëtare. Policia Kosovës ka arrestuar disa student brenda kampusit të Universitetit të Prishtinës, të cilët po synonin vënjen e një panoja afër kishës ortodokse sërbe e ndërtuar pa leje gjatë viteve të 90-ta. Lëvizja studim, kritik, veprim për mes një njoftimi kishte treguar se së bashku me organizata tjera të parlamentit studentor të Universitetit të Prishtinës do të kenë një aksion simbolik aty. Paraprakisht lideri i organizatës studentore Studim, Kritik dhe Veprim, Flamur Pireva, ka mbajtur një fjalim ku ka theksuar se nuk do të lejohet kthimi i hijes së regjimit të Slobodan Miloševićit përmes asaj kishe. Ne i bëjmë thirrje rektorit dhe organeve të Universitetit të Prishtinës që menjëherë të reagojnë ndaj tendencave për ringjalljen e këtij objekti të ndërtuar gjatë kohës së sundimit fashist të Serbisë. Policia Kosovës ka rrethuar ambientin duke mos i lejuar studentët që t'i afrohen kishës që njihet si kisha e Krishtit Shpëtimtar. Kryetari i Partisë Demokratike të Kosovës, Kadri Veseli, ka premtuar se asnjë zyrtar i partisë që ai drejton nuk do t'i shmanget drejtësisë. Në të kaluarën, Kosova ka vuajtur shumë nga mungesa shtetit. Është mirë që gradualisht ta respektojmë tjetrin më shumë dhe që askush të mos jetë mbi ligjin. Të presim vendimmarrjen e institucioneve të Kosovës, ka deklaruar Veseli. Kreu i partisë në pushtet ka deklaruar se ish shefi i grupit parlamentar të PDK-s Adem Grabovsi ka dhënë dorëheqje nga çdo funksion pas publikimit të një serie të bisedave telefonike në të cilat dëshmohet se zyrtarët e lartë të kësaj partie ndikojnë në konkurse punësime të ndryshme. Të paktë janë njerëzit që i përgjigjen drejtësisë.
asnjë zyrtar i Partisë Demokratike të Kosovës nuk mund t'i bishtoj drejtësisë, ka thënë Veseli. Gjatë sulmeve ajrore të udhëhequra nga Amerikanët në Siri është vrarë ministri i informacioneve i Daeshit. Zëdhënës i shtëpisë së Bardh ka thënë se SBA-ja përkrah Turqinë në kuadër të operacionit Mburoja e Eufratit. Ndërkohë janë hequr tre flamujt amerikan të cilët ishin vendosur në tre pika nga krahu i armatosur i organizatës terroriste PKK në Siri PYD. Forcat e koalicionit të udhëhequra nga SBA-t kanë vrarë në Siri një zyrtar të lartë të Daeshit, i cili shërbeu si ministër i informacionit të kësaj organizate terroriste. Zëdhënësi i Pentagonit Petar Cook tha se sulmi është kryer në afërsi të Rakas në Siri dhe se objektivi ishte Vail Adil Hasan Salman Al-Fejt, i cili ishte ministër i informacionit të Daeshit, raporton agjensia Anadolu. Ndërkohë, zëdhënësi i shtëpisë së Bardh, Josh Ernest, gjatë konferences ditore foli rreth hapave të hedhura nga Turqia në kuadër të operacionit Mburoja e Eufratit. Ernest tha se krahas koalicionit me forcat ajrore për krah Turqisë në kuadër të operacionit Mburoja e Eufratit do të jenë edhe forcat speciale tokësore të SBA-s. Ai theksoi se mbështetja e SBA-s ndaj Turqisë do vazhdoj. Duke vënë theksin tek rëndësia e pastrimit të elementeve të Daeshit në kufi në mënyrë që të marrë fund kërcënimi kësaj organizate në Turqi, Ernest në vijim të fjalis së ti, duke prekur edhe çështjen e ndihmave humanitare, theksoi rëndësinë e dërgimit të tyre në vendet me probleme për të ardhur në ndihmë njerëzve në nevojë. Ai tha gjithashtu se derisa Rusia të mos rris presionin ndaj Asadit në mënyrë që ndihmat humanitare të shkojnë në rajonet problematike, nuk mund të ketë bashkëpunim ushtarak në Siri me Rusinë. Nga ana tjetër, edhe zëdhënësi i Departamentit Amerikan të Shtetit John Kirby, gjatë konferencës dytore për shtyp, është shprehur se mbështesin Turqinë përpjekjet për sigurimin e kufirit të saj dhe se besojnë deri më tani kjo gjë ka qenë suksesshme. Kirby ka theksuar gjithashtu se mbështesin të gjitha përpjekjet e vendeve antare të koalicionit në luftën e tyre për të zhdukur Daeshin. Ndërkohë, janë hequr tre flamujt amerikan të cilët ishin vendosur në tre pika nga krahu i armatosur i organizatës terroriste PKK në Siri, PYD. Flamujt ishin vendosur në tre zona në Tel Abyad, ndërsa flamuri SBA-s i vendosur në godinën e doganës ende nuk është hequr. Burimet vendase thanë se kjo organizat përdor flamurin amerikan si mburoj. Presidenti i Këshillit Evropian Donald Tusk vlerëson se negociatat për daljen e Britanisë së Madhe nga Bashkimi Evropian do të nisin në fillim të vitit të ardhshëm. Tusk, pas samitit të Bashkimit Evropian në Bratislavë, i cili u mbajt pa praninë e Britanisë së Madhe, tha se kohët e fundit ishte takuar me kryeministren britanike Theresa May, e cila i kishte thënë se bisedimet nuk mund të fillojnë aq shpejt sa kanë shpresuar shumë liderë të BE-s. Tusk tha të premten se ajo i kishte thënë se është pothuajse e pamundur që neni 50 të ngritet këtë vit, duke ju referuar rregullit që rregullon kushtet e largimit, por është shumë e mundshme që ata të jenë gati për të filluar negociatat në janar, ndoshta në shkurt të vitit të ardhshëm, tha Tusk. Liderët e 27 vendeve të Bashkimit Evropian të premten në Bratislavë filluan bisedimet për të ardhmen e Bashkimit Evropian pa Britaninë e Madhe. Kandidati republikan për president Donald Trump i ka bërë thirrje truprojave të rivales së tij demokrate, Hillary Clinton, që të mos mbajnë armë, duke shtuar se do të shikoni se çfarë do të ndodhë më pas me të. Trump për një kohë të gjatë ka sugjeruar se Clinton dëshiron që të heqë amandamentin e dytë dhe t'ua marrë të drejtën amerikanëve që të kenë armë. Mendoj se truprojat e saj duhet të mos përdorin armë. Ata duhet të çarmatosen apo jo? Ka pyetur Trump mbështetësit e tij në një tubim në Miami. Leti i largojmë armët, ajo nuk i do armët, ka shtuar tutja i. Zëdhënësi Clintonit Robi Mook ka thënë se Trump ka një mënyrë se si të nxjesh njerëzit drejt dhunës, ose e bën duke provokuar njerëzit gjatë një tubimi, ose e bën rastësisht si një shaka. Kjo është një cilësi e papranueshme për dikë që dëshiron të bëhet president, ka thënë zëdhënësi i Clintonit. Shikues të nderuar, ndoqët lajme qendrore këtu në televizionin Shenja. Faleminderit për vëmendjen tuaj, na tremë.